Është kjo e dyta. Bona. Ti je si yll, më le që thonjë do. Jo, ti. Po jam i sigurt që do njoj një bun tjetër tani e mrapa. Ikëre, kryetar. O kryetar i grupit. Bonën e vërtet, po ta njohësh bonën e vërtet, ama. Ka për të ngel një hipotezë për një jetë tjetër. Bona e vërtet është këtu. Ne këtu jemi gjithë vërtet dhe kjo është bona. Lume çunët, majtas djathtas, hap derën njërit, mbyllë derën tjetrit. Jo të dua, jo s'të dua, më the të thash. Hajde shtym dhe javë. Dinjiteti zero, e kapi me zor tre herë në prime. Su fola si llaf. Kështu që O kryetar. Mos më kërko më mendim, se unë ta plas ballit, bum. O kryetar. Ti fshihesh. Jo, me ty po. Me ty fshihem. Ti je vetmi që i fshihem. Ti, jo, ti fshihesh. Nuk të jap situatë. Jo, mos më jep se jam nominim. Mos më jep se jam nominim. Nga e vërteta është shpirti. Ato situatat e tua s'du me marrë pjesë fare. Ti kur të vinë njerëzit Situatë e çifti juaj. Një për Po telenovela më e shëmtuar e gjitha kohërave. Ofendimi më i madh që e keni bë publikut në herë. Jo, të dy, jo. Ofendimi më i madh që e keni bë në herë publikut me marrëdhënien tuaj. Tjetër një që do me loz tani. Hajde, dil para kamerës, fol aty. Po se jam ti unë. Të do të njëri të los. Jam ti unë. Ta do njëherë situatë Laerti, po s'japun. Me këtë situatën. Gjithë duan Laerti përveç teje. Ishte lodhur ndryshe. Po të ishte loj. Oha. Është bërë me marrë avionin, mos më kthy më. Më përplas këmbët atje si Rosa, atë bën ti. Kështu, të bezdis shumë qetësi aty, si njëri. Normal.